Përshëndetje, përshëndetje, ku jemi këtu me parashikimin e datës 6, data 6 shkurt 2026. Duket se është një ditë shumë e rëndësishme me çështje që kanë të bëjnë me punën, kanë të bëjnë me karrierën, kanë të bëjnë dhe me vendime shumë të mëdha që do të merren, duke pasur parasysh edhe kohën, edhe mundësitë, edhe periudhën që ndodhin fenomenet, është një moment mjaft i mirë dhe tepër stabilizues në çështje që kanë të bëjnë me anën ekonomike, ka të bëjnë me vendimet që merren dhe nuk e diskutoj, nuk e vë në dyshim, ku shumë gjëra do të ndryshojnë, shumë gjëra do të arrihen në lidhje me çështjet e punës, në lidhje me anën e karrierës. Lidhjet e, që bëhen pikërisht në këtë periudhë, po i afrohemi në shumë drejtime, shumë gjërave që neve kërkojmë dhe kërkojmë insistim për stabilizimin dhe çështjeve të punës ose udhëtimet jashtë vendit janë shumë të ndikuara për sa përket kësaj dite dhe vazhdimësisë. Prandaj mos u shqetësoni fare sepse kjo ditë shquhet shumë për këto çështje dhe për gjëra të tjera që do t'i themi në ditët në vazhdim. Megjithëse data 6, data 6 është një ditë mjaft e rëndësishme në lidhje me çështjet që juve kërkoni dhe doni të realizoni në në çështjet më të mira të mundshme, ekonomia, stabilizimi, e pasuri e paluajtshme dhe shumë gjëra të tjera do të keni në në dorë juve për t'ia arritur qëllimit. Para se të fillojmë parashikimin e dy shenjave zodiakale, unë ju kujtoj edhe një herë për gjithë juve teleshikues të nderuar, ku do ndodheni në Shqipëri apo në diasporë dhe jeni në kërkim të parashikimit të detajuar, atëherë kemi pikërisht faqen rozë këtu, e shikoni, aty mund zgjidhni çdo lloj pakete, duke zgjedhur paketën tuaj dhe numrin përkatës të blerjes, shkoni tek sekretaria, është ajo atje poshtë. E klikoni, ju hapet pikërisht ajo dritare. Atje vendosni të dhënat e juaja, emailin edhe gjërat e tjera që dëshironi. E, dhe duke e vendosur të dhënat, jeni gati pastaj për të folur bashkë nëpërmjet Viberit, WhatsAppit apo Skype-it. Për juve që doni që në kohën që ne jemi drejt për së drejti me juve dhe duke ndikuar sepse duke pasur parasysh për sa i përket pyetje përgjigje, neve do t'ju përgjigjemi çdo të mërkurë. E ritheksojmë çdo të mërkurë do jemi drejt për së drejti me juve vetëm në moment tjetër nëse nuk nuk do kemi, por besoj që do jemi çdo të mërkurë drejt për së drejti me juve për t'ju dhënë gjithçka dëshironi, gjithçka keni në lidhje me çështjet e juaja. Tani, për sa i përket një mem do të doni të bëni membership, doni ap më tepër informacion rreth astrologjisë.